Lajdi Shira, 11 vjeç, shkolla Mustafa Qemal Ataturk, Tiranë. Shqipëria më e mirë është kur nuk rrezikohet nga përmbytjet. Një nga faktorët kryesorë të përmbytjeve është gërryerja e shtratit të lumejve nga njerëz të papërgjeshëm. Një faktor tjetër është bllokimi i kolektorëve nga banesa të paligjshme. Një faktor tjetër është edhe prerja e pemëve në mënyrë të paligjshme. Pasojat e këtyre japin përmbytje që rrezikojnë banesat, fushat, kafshët dhe jetën e njerëzve. Pamjet që sa po pan janë përmbytje të ndodhura në vendin tonë, ju lutem merrni masa që mos të ndodhin më këto përmbytje.